Filloi bisedën në studio me Leri Laxner, gazetarin nga Tel Avivi, dhe përpiqemi riprovojmë përsëri që të lidhemi me Naim Jakaj. Leri, përshëndetje, faleminderit shumë që jeni me ne sot. Faleminderit. Mirëdita Linda, unë jam shumë lumtur këtu në Shqipëri. Okej. Shqipja juaj është e mirë, me qera fjala. Atëherë, po bëjmë një mix në fakt, ne kemi pasur këtu një samit të madh të Evropës. Të bashkimit evropian, nuk e di nëse arrini të dëgjoni. Arrini të dëgjoni? Dëgjoni? Ende? Yes. Po. Tani dëgjoni, po. Yes. Okej. Okay. Kemi pasur këtu në Tiranë një samit të madh të bashkimit evropian që për Ballkanin Perëndimor sigurisht, por që për herë të parë mbahej në Tiranë. Ndërkohë, Bashkimi Evropian është si duket i zënë në disa kriza njëkohësisht, që është Ukraina me Rusinë, nga ana tjetër, më dëgjoni? Yes. E dëgjoni përkthimin? Po. Bashkimi Evropian është i zënë në disa kriza njëkohësisht. Kemi Ukrainë, Rusi, në të njëjtën kohë shpërtheu midis Izraelit dhe Palestinës, por ne kemi edhe këtu në Ballkan kriza tona, kemi problemin, çështjen, krizën midis Kosovës dhe Serbisë. Në një situatë të tillë kur BE-ja duhet që të jetë ndarë në disa fronte, mendoni që do të jetë e mundur që si të thuar si në anglisht si thuhet to deliver, pra të jap rezultat në të treja frontet njëkohësisht? I can answer pretty simply. I don't jap një përgjigje shumë të thjeshtë. Nuk mendoj që Europa tani është një lojtare kryesore për këtë drejtim. Ka potencialin për të adresuar situatën, sepse për mendimin tim asnjë prej anëve nuk është në gjendje që të bëjë ndonjë gjë. Të paktën nga pikpamja e Izraelit, situata sapo ka nisur. Dhe ju siç e dini që forcat mbrojtëse të Izraelit kanë nisur një sulm të madh ajror te Gaza duke shkaktuar dëmtëmdha, pra nuk mendoj se kjo është koha e duhur për negociatat. Në asnjë drejtim, në asnjë palë, mendoj që as Hamasi tani më nuk do negociata. Të dy palët janë duke luftuar aktualisht. Pra, ju po thoni, të gjitha palët duan të luftojnë aktualisht, apo jo? It's not that, I mean, I'm speaking here as an Israeli. Atëherë unë jam këtu duke folur si një Izraeli dhe si qytetar Izrael. Nuk është se ne duam të luftojmë, ne donim paqe dhe nuk e prisim asnjëherë këtë dy luftim, këtë luftë dhe lufta u sot tek ne dhe sipas pikpamjes time Izrael jo vetëm ka të drejtën, por ka edhe detyrim moral për të mbrojtur veten e vet nga një sulm i panevojshëm, i sulm i papritur. Pra, kjo është një sulm terrorist. Kjo është një sulm terrorist nga terrorist. Nuk do të quajta militant, ato janë terrorist, dhe ajo që bën ishte diçka e pa precedent në historinë e Izraelit. Ju lutem, bani mend se ajo është dita më e përgjakshme që pas kalumin shumë kohë dhe kishe shumë persona që kishin vdekur dhe nuk kishin të gjithë hebre, kishe edhe persona të kështerë që ishin vrarë, madje edhe arabë të vrarë, pra ne kemi detyrimin moral që të përgjigjemi dhe ta çojmë për te dhe të adresojmë persona që kanë kryer këtë krim. Ju nuk do të ndaloni derisa të kryhet puna, nëse e kuptova qartë unë ato që doni të thoshit. Kjo do me thënë që do të kemi një pushtim, t'ja bëm emrin siç është, të Gazës, pra që tanket izraelite do të futen në Gaza, ushtria izraelite do të futet në Gaza, në rrugë tokësore gjithmonë. That seems to be the way things are going. Yeah. Kështu duken gjërat, kjo duket rruga si kanë përshkuar gjërat. Si që dini dhe ju, IDF-ja i ka paralajmëruar qytetarët, rezidentët në veriut e Gazës që të largohen, të evakuojnë pjesën veriore të rivit e Gazës të shkojnë të jugu i Gazës. Ne presim që ky pushtim të nisi që prej të dielës. Ne aktualisht jemi të hënëm dhe nuk ka ndodhur diçka tjetër. Ne nuk e dim se pse ka shkuar dhe pse kemi këtë vonesë. Mendoj se ato janë duke të siguruar që të ketë sa më shumë
civil të larguar në ajo rrugë, në ajo hapësirë në mënyrë që të ulim numrin e civilëve të cilët mund të vdesin. Unë nuk mendoj që Hamas të çka do të thotë. Jo, Hamasi do që të ketë vdekje civilësh dhe prandaj i kanë penguar njerëzit të largohen nga ky vend. Ato kanë bllokuar rrugë në mënyrë që të bllokojnë rrugët që ka hapur IDF. Në fakt ka pasur raste të tilla të cilët ato kanë vjedhur edhe ndihmë humanitare dhe ilaçe për ato persona. Pra ato nuk është se po japin Izrael ndonjë zgjidhje të tjetër të pastë çfarë mund të bëjnë. Nëse ne pushtojmë mi gabim, nëse ne nuk bëjmë pushtimin, pra do të jemi gabim. Mendoj që Izraeli duhet bëjë atë që duhet të bëjë. Edhe kur them që duhet të bëhet puna, nuk do them të pushtojë Gazën, nuk do them të vrasë njerëz të pafajshëm, pasi ka shumë njerëz të pafajshëm aty, po duhet të them të eliminoj Hamasin. Ai kuptoj. Ai kuptoj. Okej. Do të ndalemi për pak për të rivazhduar bisedën duke pasur edhe pak më vonë Felicita Jakoel, që do të na bashkangjitet nga Izraeli, por do doja të shikojmë këto hallet tona me Bashkimin Evropian, që në fakt duket që jemi në një fazë të mirë, siç thot kryeministri ynë, pak të nusja është gati. Gjithsesi presim dhëndrin që të vi. Kështu që do të shikojmë pak atë që ka qenë ndoshta zhvillimi më i rëndësishëm sot në Tiranë. Kemi pasur presidentin e Francës Emmanuel Macron, është takuar me kryeministrin ton dhe kanë pasur mesazhe shumë të rëndësishme. Ka pasur sigurisht edhe për atë që ndodh në lindjen e mesme, por tani do të fokusohemi pak tek Shqipëria, Kosova dhe Ballkani. Do ndjekim një kronik tani ku do të shikojmë çfarë ka thënë sot Macron, përfshir atë që me të cilën e filluam dhe sot emisionin, sepse është në fakt tema kryesore dhe çështja kryesore për të diskutuar sot, që ka të bëjë me çështjen e vizave për Kosovën. Por edhe kryeministrin Rama, i cili ka dhënë mesazhe të qarta po për Kosovën. Ndjekim kronikën.